Shteti shqiptar kërkon ndihmë qeverisë së Libanit për çështjen e fëmijëve që kanë mbetur në zonat e luftës në Siri. Pas protestave të familjarëve dhe shoqërisë civile që kërkuan kthimin e të vegjëlve të mbetur në zonat e luftës, ministri i brendshëm Sandër Lleshaj, sipas medieve libaneze, ka shkuar vetë për të takuar këtë të hënë homologun e tij, Mohammad Fahmi. Ndonse nga ministri e brendshme në Tiranë nuk konfirmohet vizita, sipas medieve të huaja, Lleshaj është duke mbajtur një vizitë zyrtare në këtë shtet. Gjatë diskutimeve mes dy ministrave sipas agjencisë së lajmeve libaneze, fokus i diskutimeve ishin marrëdhëniet mes dy vendeve. Në njoftimin e tyre për mediat përmendin edhe solidaritetin e Shqipërisë pas shpërthimit të 4 gushtit në portin e Beirutit. Të dhëna të tjera pritet të zbardhen nga takimi dy palësh, nëse do të ketë ndonjë hap konkret nga Libani për kthimin e fëmijëve shqiptar nga kampet e Sirisë. Aktualisht në zonat e luftës janë rreth 50 fëmijë që kanë mbetur të izoluar. Ata janë të larguar së bashku me familjarët e tyre që janë nisur për të luftuar, por pas humbjes së prindërve, shumë prej tyre kanë mbetur vetëm. Kosova ka riadhësuar më shumë se 100 persona që ndodheshin në zonat e luftës, ndërsa Shqipëria ende nuk e ka ndërmarrë nismën.